Përshëndetje, mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot po përgatisim një tort ekstrem të lehtë, por me shije fenomenale. Për të dhe ju nevojiten 200 gram biskvita, kakao, 200 gram biskvita të thjeshta, 3 gota e gjys, 200 ml me qumësht, 2 lukë gjele, nisheste ose gustin, 2 lukë gjele, miel, 2 lukë gjele, kakao, dhe 1 gotë e ujt me sheqer. Vazhdojmë me recetën. Fillojmë që ta përgatisim të parën kremin. Në një ujë hedhim qumështin. Tre gota e gjys të ujit pra me qumësht. Hedhim edhe një gotë të ujit sheqer. Shtojmë miellin. Një shestën ose gustinin. Dhe 2 lukë të gjelës kakao. Fillojmë dhe i përzijem të gjitha mirë. Masën e përgatitur e vendojmë në zjarr mesatar dhe përzijem pandi prerë derisa të trashet masa. Për nga dherë përpresim që pudinga të zjeje dhe pak. Ju mund të bëni edhe me puding gatshme të blerë në pakë, por kështu do ketë një shije dhe aromë të mirë. Dhe tani të fillojmë edhe që të trashet pudinga. Presim me të mëndë pak. Pra pudingu tani është gati dhe reagujmë nga zjarri. Pra duket një si këtë të jetë pudingë e gatshme, po me besoni se ka aromë dhe shije shumë më të mirë. Tepsin ku do e rendisi tortën, kam shtruar një pako të qumshtit që ta kemi më të lehtë për të nejtë drejtë. Marim një biskvit të kakaos dhe e lijem në pudingë. Përmbi vendojmë një vanilje. Me kështu i rendisim në tepsin. Të të ndërmjet, ju lijem pak me lukë. Vazhdojmë dhe rendisim. Si përfundojmë me renditjen e të gjitha biskviteve, tani tortën e lyem të tërën me pudingën e mbetur. Anë të një lukës me kujdes hedhim. Së pari hedhim për mbi, pastaj të lyem edhe anët. Kështu tortën e përgatitur do e lej që të ftohet për një orë dhe pastaj do e servojmë. Qumshet me majat e kishteve do i dekoroj me pak kokos. Dekorin do përfundoj me nga një gjys dredhës. Do e lejmë edhe pak që të ftohet para se ta servojmë.